Që nga shpallja e pavarësisë së Kosovës, sektori i shëndetësisë u ballafaqua me jo pak probleme, duke filluar nga mungesa e barnave esenciale, infrastruktura jo e mirë, mungesa e aparaturave, mungesa e personelit mjekësor e shumë çështje të tjera. Ministri i shëndetësisë Uran Ismaili thotë se në këto 10 vjet shtet ka mundur të bëhet më shumë për sektorin e shëndetësisë. Janë dy anë të monedës. Në një anë është që e kemi një shëndetësi e cila nuk i plotëson nevojat e qytetarëve sonë, dhe e cila realisht na len të gjithëve të jemi më të kujdesshëm në planifikim, të jemi më vigjilent dhe të jemi më ndaj situatës që e kemi, po në anën tjetër edhe të shtojmë energjinë për me arritë rezultate më të mira. Kjo është njëra anë. Ana tjetër është e vërtet që është bërë punë shumë, duke marrë parasysh që Kosova si shtet i ri, sistemet qendrore në çdo vend, në çdo rajon, paraqiten janë me probleme të mëdha. Domthonë nuk është e lehtë të gjendet sistemi shëndetësor në secilin vend botës që është ta quajmë ideal. Gjithmonë ka probleme shumë të mëdha, prandaj është një kërkohet një punë e madhe shumë vjeçare për të arritur aty. A kemi mundur të bëjmë më shumë? Natyrisht se gjithnjë ka pasur mundësi të bëjmë më shumë, por Kosova ka dalë me një listë prioriteteve të mëdha gjatë 10 viteve të kaluara, qoftë infrastruktura, arsimi, ndërtimi i shkollave, e gjitha këto të cilat kanë pasur progres shumë të madh. Shëndetësia nuk e ka arrit atë që duhet të arrijë. Në Federatën Sindikale të Shëndetësisë vlerësojnë se për gjatë këtyre 10 viteve nuk është arritur të ndërtohet një sistem i qëndrueshëm shëndetësor. Për fatkesh, duhet të them se na për këto 10 vjet nuk kem ditë me ndërtuar një sistem të qëndrueshëm të shëndetësisë. Kjo është më së evidente, kjo preket edhe nga popullata, po preket edhe nga ne mjekët edhe punëtorë shëndetësor të cilët punojnë. Shpesh janë bërë disa improvizime, shpesh janë bërë disa ligje të cilat nuk kanë gjetë implementim. Nuk ka qenë prioritet as një qeverie në realitet, edhe pse shpesh i keni një dhe jeni dëshmitar që ka thonë është prioritet edhe është prioritet, mirë po këto 10 vite nuk kemi ndaj suksese që kishte me në penu që shëndetësia është ajo çfarë duhet me qenë për popullatin. Pacientët ishin ata që më së shumë t'ju preken nga gjendja jo e mirë e sektorit të shëndetësisë. Në shoqatën për të drejtat e pacientëve, konsiderojnë se një sigurim shëndetësor i mirëfillt do të kishte rregulluar gjendjen në shëndetësi. Kjo situatë nuk përmirësohet derisa të funksionalizohet sigurimi shëndetësor. Pa sigurimin shëndetësor nuk mund të presim që mund të kemi përmirësim gjendjes. Ne nuk jemi vendi krahasues shumë as me vendet e rajonit. Për shembull, ato kanë shumë fish më shumë se sa ne buxhet për shëndetësi, ndërsa ne dikun tash e kemi bërë 200 milion që janë të pamjaftueshme për trajtimin e pacientëve. Dikun 50% e buxhetit shkon për paga dhe meditje dhe për pacientin mbetet shumë pak. E sa i përket asaj që kur pritet që sektori i shëndetësisë të bie në binar, ministri i shëndetësisë Uran Ismaili thotë se tashme kanë filluar reformat në këtë sektor. Shumë prej tyre kanë filluar, po ende nuk shihen sepse ka filluar planifikimi tyre. Tani planifikim qytetar nuk e sheh. Ne jemi duke punuar që 2-3 muaj për disa prej tyre, po nuk i sheh deri në momentin kur i lëshojmë. Prandaj unë mendoj se ta quajmë e kemi filluar, i kemi filluar reformat. Kur do të shihen rezultatet, mendoj që rritja e punëtorve, edhe numrit punëtorve, po edhe pagave të tyre, do të ndryshoj gjatë këtij viti, respektivisht ne kemi thënë që gjatë rishikimit të buxhetit do të punojmë për dhe në rishikimin e buxhetit, jemi të paraqitur me një plan të ri. Investimet kemi filluar po ashtu, do të fillojmë me emergjencën e vjetër në ÇKUK, por po ashtu kam kërkuar dhe planet investive të spitaleve tjera që të fillojmë me investimet gjatë këtij viti. Shihen investimet, fillohet investimet gjatë këtij viti. Nuk do të them se do të përfundojnë investimet gjatë vitit, po të fillojmë që të shihet që ka shpresë edhe ne mund ta bëjmë. Nuk është institucione shëndetësore në Kosovë, në Republikën e Kosovës, nuk janë të asnjë natyre që ne nuk mund t'i përfundojmë t'i bëjmë më të mira. Mund t'i bëjmë më të mira, do të cilë investimin tu dhe do t'i bëjmë më të mira. Bashkërisht me personelin edhe me ndimin e madhe që ne kemi, edhe në spektrin politik, do të arrijmë ta shohim ndryshim. Së fundmi në qendrën klinike universitare të Kosovës ka filluar të bëhet trajtimi infarktit dhe stentimit emergjent 24 orë në 7 ditë të javës. Po ashtu edhe në klinikën e onkologjisë ka filluar dhënia shërbimeve 24 orë në 7 ditë të javës.